Vesh akoma kostumin e ushtarit. Tani në autobus. E ke këtu Po padronin. normalisht do hypi në taksi. Tani është taksi, tani është taksi. O, Mateo, bëni forca se Po luni loj, normalisht edhe unë do jem këtu, se unë do jem Neve në këtë mënyrë shohim fuqinë tonë madhështore para lepurushave që kanë frikë të nxjerrin jashtë. Taman lepurusha. Se e din ato kush e komandon lojën. A do Po, dalni nesër? Pse për një ditë ju friksoni kaq shumë? Se ju për një ditë thotë ju, se një friksu ju. Ushtarja e mirit që sot e tutje do të juaj. Një ditë. A bëni të loj. Ren ju baba, ren ju baba, tonë, o dy ju bi fort që do të rëgirë. Loj, loj, a ke bë loj. Edhe Ja vëmendje ku dalë, ja vëmendje mama. Normalisht, edhe kjo loj, po ta dolin hesë. Tash i qofin Po, thjesht për shëndetin se po flen aty në zhavor, kaq. Veç e kjo, është, se kjo nana, Është nuk kanë qenë, ti s'ke qenë. Pse Big Brother e ka qitë, ka harru me harru me të vetë ty. Po. Big Brother e ka bë, nuk e kam bë unë. Po pra, po thjesht për shëndetin sepse nuk është mirë të rish aty, kaq. Poja, poja. Hajde, hajde. Si janë Terezia për mua? A me se të gjasë këtu a gjithë, bro. Çfarë të duhet? Por luni loj, duani me qenë. Se jam të po e pyes, se qa don? Po shty më ja dhe ik. Se jam të kom të dhëmë Qa dreqin e don, hajde. Shtëtër ti këtu, pse të bësh ashtu? Vetëm je të prit për Selin. Ore, po e pyesim qa do, është mirë, o si? Je 30 vjeç, thiri menjes, moj gocë. Se je dhe madhe, si je kalamor. E full potencial për kunatën e Selinës që është. Po normalisht. Po. Normal që atë do vejnë vend parë, para jush. Kush jeni ju për mu? Kush jeni ju për mu? Po kush jeni ju për mu? A din që si një asi gjë zero, zero, qofse dinin, qofse hyni, o, nuk e Selinit, kush është Selina? Po, se dyja, dhe Selina dhe unë, jemi kunata, po. Ti vetëm je kunata.